Bashkimi Evropian do të vendosë në tavolinën e takimit mes Albin Kurti dhe Aleksandar Vučić një propozim modern për asociacionin. Vetëzëdhënësi i Bashkimit Evropian, Peter Stano, tha se takimi që pritet këtë të njëjtë në Bruxelles nuk synon zëvendësimin e marrëveshjes së nënshkruar në OHR. Janë diskutuar propozime dhe ide të ndryshme, disa prej tyre në formë të shkruar. Edhe këto diskutime do të vazhdojnë. Në mesin e propozimeve është përfshirë edhe një propozim modern evropian për statutin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Ndërkohë nga Prishtina është raportuar se qeveria e Kosovës e ka pranuar planin e ri të Bashkimit Evropian për draftin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Kryeministri Kurti është përgjigjur pozitivisht kërkesës së 5 emisarve për një takim me liderët e Gjermanisë, Francës, Italisë dhe presidentes së Komisionit Evropian në marginat të samitit të Këshillit Evropian. Takimi do të jetë në kuptim të diskutimeve të nisura me 5 emisarët gjatë vizitës së tyre në Prishtinë në datë 21 tetor, në të cilin ata propozuan një plan të ri që përfshinte një paket më të plot të zbatimit gjithë përfshirës të marveshjes bazike bashkërisht me një draft të propozuar për zbatimin e nenit 7. Në Bruxelles, Kurti dhe Vučić pritet të takojnë veç e veç edhe presidentin e Francës, Emmanuel Macron, kryeministrin e Italisë, Giorgia Meloni, kancelarin Gjerman, Olaf Scholz dhe drejtues të Bashkimit Evropian. Është ende e paqartë nëse Kurti do të takoj Vučić në Bruxelles, duke qenë se edhe në një intervist për Financial Times tha se pa dënuar Beogradin për Banjskën, nuk mund të ketë dialog. Kurti e Vučić për herë të fundit ishin takuar në 14 shtator në Bruxelles, ku nga ky takim nuk pati ndonjë marrëveshje.